të vinë Shqipëri me një kompani fringo të re, ta quaj Eagle Hills Albania, njësoj si që ka shkuar në Serbi me Eagle Hills Serbia, si që ka shkuar në vëndet tjera me Eagle Hills vëndit tjetër e tjetër, ama bol që në balë dhe në shpin të këti operacioni masiv të jetë aji Muhammed El Alabari, një investitor, një sipërmarrës, të një ndërtuesi mirë njohur dhe respektuar botërisht, që Allahu i ti e di se çtaksirat kishtet përfundonte në dhëmbët e Esati dhe të kulishit të ti dervishit së bashku me vagabondët e 1914-ës. Çfarë mundje duhet kesh për të ngritur akuzat tilla? Për një personalitet të ekonomisë globale,